Përshëndetje, a janë gratë makmarrëse se burrat? Jo sepse janë më të këqija, por sepse janë më të thella emocionalisht. Kjo temë zakonisht trajtohet keq, ose banalizohet me batuta kafenesh, ose romantizohet me fraza si gratë falin, por nuk harojnë. E vërteta psikologjike është më e pakëndshme dhe më interesante. Gratë në shumë raste janë më akmarrëse se burrat, jo më të dhunshme, jo më impulsive, por më të qëndrueshme, më strategjike dhe më të duruara në akmarrje. Dhe kjo nuk ka lidhje me ligësinë. Kjo ka lidhje me mënyrën si funksionon emocioni, memoria dhe lidhjat e gratë. Së pari, çfarë është hakmarrja psikologjikisht? Hakmarrja nuk është reagim momental. Hakmarrja është kujtesë emocionale që kërkon ekuilibër. Kur dikush ndjen se është poshtruar, është tradhtuar, është zhvlerësuar, është përdorur, truri kërkon rivendosje të drejtësisë. Dallimi mes grave dhe burrave nuk është nëse hakmerren, por si dhe sa gjatë e mbajnë plagën aktive. E para, gratë investojnë emocionalisht më thellë. Kjo është baza e gjithçkaje. Në marrëdhënie, gratë lidhin identitetin me raportin. Burrat e mbajnë më të ndarë veten nga marrëdhënia. Kur një grua lëndohet, nuk lëndohet vetëm egoja e saj. Lëndohet vetvlerësimi, siguria emocionale, ndjenja e zgjidhjes së gabuar. Dhe kjo nuk harohet kurrë. Hakmarrja lind kur dhimbja nuk u njoh dhe nuk u riparua. E dyta, gratë nuk shpërthejnë. Ato grumbullojnë. Burrat kanë tendencë të reagojnë menjëherë, të shtyhen, të mbyllin ciklin sa më shpejt. Gratë kanë tjetër tendencë. Të heshtin, të analizojnë, të mbajnë mend detajet dhe detajet janë armë. Hakmarrja femërore është shumë impulsive. Ajo është produkt i kohës. E treta, kujtesa emocionale grave është më e fortë. Nga pikpamja neuropsikologjike, gratë kanë lidhje më të forta mes emocioneve dhe memorjes. Burrat kanë prirje për ndarje funksionale të përvojave. Kjo do të thotë, një tradhti për një burr mund të jetë episod, për një grua është narrativ. Dhe narrativat nuk zhduken. Ato rishkruhen. E katërta, gratë kërkojnë drejtësi, jo shfryrje. Hakmarrja e burrit shpesh është e drejtë për drejtë, e shpejtë, e dukshme. Hakmarrja e gruas është simbolike, emocionale, afatgjatë. Një grua nuk do të godas sot. Do të bëjë të ndihesh i parëndësishëm nesër. Dhe kjo psikologjikisht dhe më shumë. E pesta, gratë ndëshkojnë me distancë, jo me dhunë. Një nga format më të forta të hakmarrjes femërore është tërheqja emocionale. Ftohje, mungesë interesi, indiferencë e kontrolluar, mos investim. Për shumë burra, kjo është më e dhimbshme se çdo konflikt, sepse burri ndjen se nuk jam më i rëndësishëm. E gjashta, shoqëria ua ka mësuar grave hakmarrjen e heshtur. Gratë historikisht nuk kanë pasur pushtet fizik, pushtet social, pushtet ekonomik. Ato kanë zhvilluar pushtet psikologjik. Hakmarrja femërore është formë adaptimi, për të mos u dukur agresive, për të mos u ndëshkuar, për të ruajtur imazhin. Prandaj shpesh është e padukshme, por efektive. E shtata, gratë nuk hakmerren menjëherë, sepse ende shpresojnë. Kjo është pika kyçe. Një grua e lënduar fillimisht justifikon. Fal. Pret ndryshim, hakmarrja fillon kur shpresa vdes. Dhe kur vdes, lind një qetësi e ftohtë. Kjo është faza më e rrezikshme. E teta, burrat e nënvlerësojnë këtë proces. Shumë burra gabojnë këtu. Ata mendojnë, kaloj, e harruam, u rregullua. Jo,
u arkivua dhe arkivat emocionale të grave janë të rregullta. E nënta, akmarrja femërore nuk kërkon fitore, por barazi. Një grua nuk kërkon të fitoj. Ajo kërkon të ndjej se balanca u rivendos. Nëse nuk ndodh përmes ndjenjës, ndryshimit, respektit, atëherë ndodh përmes distancës, indiferencës ose dhe largimit. E 10, jo të gjitha gratë janë akmarrëse. Është e rëndësishme se kjo nuk është tipar biologjik universal. Akmarrja rritet kur ka trauma të pashëruara, tradhëti të përsëritura, mos validim emocional, ndjenjë padrejtësie kronike. Një grua e dëgjuar dhe respektuar nuk ka nevojë të akmerret. Përfundimi i vërtet, ndoshta dhe i pakëndshëm, është se gratë nuk janë më akmarrëse sepse janë të liga. Janë më akmarrëse sepse ndjejnë më thellë, mbajnë mend më gjatë, presin më shumë, durojnë më gjatë dhe kur durimi mbaron, akmarrja nuk bërtet. Ajo hesht. Dhe heshtja në psikologji është forma më e ftohtë e ndëshkimit. Miq, këtë do të thosha në këtë video, unë ju falenderoj për vëmendjen. Nëse dëshironi mund të bëni komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim për të marrë video tjetër pas here. Dhe deri në videon tjetër, mirë takofsh.